në politikën e jashtme, ashtu edhe tek politika mbrojtjes duhet të shtojmë buxhet shtesë. Ne kemi edhe fakte konkrete që qeveria, po edhe vetë kryeministri, prioritete ka sigurinë. Dhe ne, në momente kur kemi bën projekte, plane për të armatosur, për të bë blerje, ne kemi pas derën hapur dhe vetëm kërkesa ka mjaftu që të bëhet që të sigurohen mjetet. Dhe më thënë, qeveria është e gatshme të siguroj të ndaj edhe buxhet shtesë. Mirë, a do të ndodhë kjo, a do të bëni ju kërkesë, pra, që të mund të dimë konkretisht se çka do të bëni? Ne në fazën e re që hyjmë tash, në këtë situatë, ne jemi duke bërë plane, duke bërë analiza të thellësishme, të thella, çfarë ne mund të shtojmë, jashtë asaj që kemi pas planet e rregullta për ta, për ta pajisur forcën tonë dhe nëse ka nevojë për fondë shtesë, atëherë është bërë qartë edhe me ftesën që të ketë donacione nga qytetarët, nga bizneset, nga diaspora. Por çështja është, a do të merren edhe nga buxheti fondë shtesë siç u morën për shtrëngimin e rrymës, siç u morën për çështat të tjera? Është një absurd i vogël, sepse kryeministri, më fal, kryeministri para se me themelu fondin e sigurisë, është dhënë me nda buxhet shtesë. Pastaj e themelon fondin si komplement asaj. Fondi sigurisht në këtë moment është vetëm 100 milion. 100 milion ka qenë për situatë normale, nuk është planifikuar lufta Rusi-Ukraina, është rreziku tjetër. Tash situata ka imponu diçka tjetër. Mirë, nëse FSK e llogaritë që nuk i duhet më shumë, ju mundi me kallëzu, s'ka problem. Është një javë krejt, i lutem. Na vjen para 4 muaj që rje ka ndonjë 100 milion. Para 4 muaj. Nëse më lejoni, po, buxhet kanë qenë. Po i referohem. Është në fund të vitit, po e sekun mbi 20 milion ka dhënë buxhet shtesë. Të cilat janë hyrë në blerje. Domethënë, qeveria e ka vullnetin dhe ka funë prioritet sigurinë. Sa punojmë ne, varet krejt prej nesh, pe të gjithë sektorit sigurisë, jo vetëm prej ushtrisë, po edhe policia, o segment shumë i rëndësishëm, edhe AKI-ja, edhe pjesa e emergjence, të cila dihet se sa është e rëndësishme në situata, po e shohim vetë në Ukrainë, sa është vetë sot i shikoja zjarfiksi qëfar punë kanë dhe qëfar përkushtimi, qëfar. Dhe më thënë, i qithë segment i sigurisë duhet të jetë, edhe është fokusi i qeverisë dhe është prioritet. Ozëç. Me miratimin e tre ligjë në parlament